Ju kërkojmë ndjesë që çerekun e parë e përcollët pra pa prezencën time. Arsyeja është objektive, shteti jonë i dashtun ka vendosë që ta minojë rrugën dhe të hapë rrugën prej Prishtinës në drejtim të Pejës pa kurrfarë paralajmërimi dhe kështu që është dashur të kthehemi nga gjysma e rrugës, të shkojmë katuneve me mjegull edhe me kësi, po me rëndësi është që ja ku jemi. Do të mundohem të marr vesh se çka ka ndodhë, ju e keni pa, po në pushim edhe pikë të realizuara të Borës dhe vetëm 15 të Pejës, mirë po në anën tjetër. Duele. Thellësi. Upa, çfarë bllokade e Grinit. Opa, shumë gjuajtje. Jo e saktë ishte ajo. Lëvizje e bukur e Musa Malës për Artin asiston, nuk ishte vetjak. Dhe rezultati afrohet në 31 me 37. Ik në kundërsulm Jordan Johnson për Flaytonin, Musa Mala për treshe. Shikoni muskujt e Musa Malës se si i shtrëngon. 34 me 37. 3 Në atë lojë e sonte është Musa Mala ai i cili po e udhëheq me treshe. Amin Hoti tenton dhe përgjigjet për Borën nga plus 16 sa i pat kemi hy në 2 minutat e fundit. Musa Mala! Djaloshi i ri me 4 treshe nga 5 tentime. Bllok atje i Gjulsit për Herndonit. E vjedh këtë top edhe Hunteri në bre... Uuuu, në anën tjetër, i shtrëngon muskujt, e kthen çmontim total nga Shaquan Jules edhe njëherë, Alex Hunter e ngrit lart në ajër, ndërsa me alley hoop këtë aksion të bukur e përfundon Shaquan Jules. Shkon deri në fund. U sa bukur! U ndal atje, u duk si ishte rrugëqore, mirë po e për Hunter. Anën tjetër e sheh Amin Hotit. Ufa, lëvizje bukur mashtruese e Amin Hotit e dërgon atje. Edhe patën të drejtë sepse Dardani e goditi në mollëz atje Julesin. Oh, Alex Hunter! Hunteri. Edwards megjithatë e kap këtë top, lufton me qykë zorit atje. Alex Hunterit me numër 10, e vjedh këtë top. Edwards kundërsulmi shpejt, Musa Mala për Greenin, Greeni për Johnsonin, Johnsoni tenton dhe treshën e realizon, 62 me 60 në këto 2 minuta e gjysmë. Amin Hot nga, o, nga bjeshkët e Nemuna, e, fenomenal. I po në anën tjetër, përgjigjet, prej nga qëlloi nga 10 metra treshe Jordan Johnson, ja kthen Caesar Edwardsit, Taj Green me shumë nervoz atje, e çmonton koshin dramatik basketbolistik. Clayton me treshe për barazim rezultati. Edhe njëherë po përsërit. Edhe 3 sekonda Jordan Johnson Mala tërhiqet prapa nga një pozitë e vështirë. Aj, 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 çfarë treshe! Këto vlen me e përsërit edhe 100 herë. Pa, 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 Musa Mala! Pati edhe kontakt aty me dorën e tij, me Kiqi, Mala! Dëgjoni këto. Organizuesit Cheese shkon deri në fund dhe luan një me një me Greenin. Tani time out kërkon. Clayton tenton edhe treshën e realizon. Pa, pa, maksimal. Dhe me Kiqi për Hunterin. Hunteri Edhe ndeshja përfundon me një pikë epërsi, 82 me 81.